Ma thuj. Jo, Se vetë e bëj, nëse kam një gjë për të të thënë, vi dhe të ta them. Jo, në vi ta them. Për shembull, unë e disa siklet ndjem kur dëgjoj që se ti, se Gimbo, e ke marrë Gimbon, po rri me Gimbo, sikur ti je pronë ime edhe unë ty tani po të drejtoj, hajde këtu, rrim këtu, ik atje, hajde këtu. Unë me Gimbon kam njëjtën energji, shkoj mirë. Po, këta bojnë ha, mua bojnë ha, nusja, nusja do të martu, a bojnë, a bojnë. Qëta, jashtë toksurt. Ma bojnë, ja, jo, ki nusën, jo, ki unë edhe një bëj po, bre, kom martu me të, ki të bartë, më një plas, kini më dik. Edhe nuk është që ndikon fort ky farë muhabeti çka folin këta, dy pesë pare se dho. Jo, normal që s'ndikon. S'ndikon, se, paktën tonë, se të ty se po, kur, ha, po, bravo, nëse ndu, i dash me ndiku dikush, dash me ndiku ty. Po vjen fjala, po. E të shte, të, jo, ti me Selinën, po më pëlqen Selina, të shka më të bëhun ty. Atë, atë, atë ju them shko rruj flokët, mos të këqyrë. Them shko rruj flokët dhe hajt, mos të shumë, o, kri babit. Qa më bu? Unë kërë marrë fillim, kom dalë mujtë, më dalë mullë aty, te ata. Jashtë toksurt. Unë kom vibe me ty, kom muhabet me ty edhe... Dëgjo, po të digital, besim le të shpjegoja gjithë.